Në një intervistë më hershme pa ta cilësuar si emër premtues në fushën e sociologjisë. Sot ai vjen me një bagazh të pasur, dukshëm më të pasur, ndërsa puna e tij ka bërë që Kosovës t'i lakohet emrin në shumë gjuhë të botës. Labinot Konushevci tashmë është autori dy librave shumë të vlefshëm, ku vendime sociologjike, bashkohore dhe shoqëri pa kulturë. Ai po ashtu ka rrohur me kompetencë prej sociologu vjetra tema, të cilat ndërlidhen me dukuri të ndryshme me të cilat ballafaçohet shoqëria jonë. Zoti Konushevci na ka nderuar me praninë e tij këtu që në episodin e parë të emisionit Kuadër. Zoti Konushevci, faleminderit që gjetët kohën për këtë bashkëpunim. Faleminderit edhe juve për ftesën, shkëlqyer. Për atë sa kam arritur t'ju lexoj, jeni preokupuar mjaft shumë me tema që ndërlidhen me edukimin e shoqërisë. Me të ashtu quajturin sistem vlerash, me rolin e qytetarit në shoqëri, me rolin e intelektualit, duke u nisur nga kjo, le t'ja fillojmë bisedës me një pyetje shumë direkte. A jemi shoqëri me kulturë? Po, shoqëria jonë ka kulturë, por kultura e saj është dukshëm dominuese jo humane. Pra vetë fakti që kam titulu edhe librin e fundit Shoqëri pa kulturë, me këtë nuk kom dashtë me thonë që jemi shoqëri primitive, ose shoqëri arkaike, ose shoqëri anarkike, por kemi një kulturë në krizë, një kulturë e cila po dehumanizohet, e cila po e paraqet një sistem të vlerave jo shumë humane, pra na jemi një shoqëri pa kulturë në kuptimin që çdo gjë fillon prej kulturës. Edhe çdo institucion, çdo sferë jetës, çdo problem në shoqëri, çdo problem që trashëgohet ose që riprodhohet ose që paraqitet në sferën publike, mendoj që origjinën e ka në kulturë. Edhe kultura është dimension shumë i gjan, edhe nuk e përfshin vetëm atë dimensionin kulturë materiale, kulturë shpirtërore, po unë ma shumë jam fokusu të kultura si përgjithësi publike, kultura si raport mes njerëzve, kultura si vedi e shoqërore, edhe si mënyrë se si e trajtojmë në njëni tjetëri në shoqëri, e raportet e ndryshme që nga familja, që nga shoqëria, që nga shkolla, universiteti, institucionet publike, komunikimi me publikun e kështu me radhë, edhe në hulumtimin të, në vrojtimet e mija, në analizat e mija sociologjike, unë gjithmonë jam nisë prej një premise shkencore, asnjëherë egocentrike, asnjëherë nuk jam nisë nga vetvetja. Pra, nuk është libër kështu as egocentrik e as etnocentrik, pra nuk nisëm nga perspektiva jam, po mundohem e pa shoqërinë me një sy tjetër, me një sy kritik, sepse vërtet ka shumë libra, shumë botime, shumë artikuj të botum, të cilët në librat e tyre trajtojnë shoqërinë me një dozë shumë mohuese ose shumë glorifikuese, pra dy ekstreme, e unë mundohem me i të kalu këto dy ekstreme, edhe me paraqit një kësisht edhe mungesën e kulturës humane, publike, po edhe dimensionin human të shoqërisë. Pra na jemi në një mes, në një udhkryq, që edhe vetë kopertina e librit të regon që shoqënia jonë është në një udhkryq, ose në një rrëth rëtullim. Pra ndaj, kjo është paka shumë aje pikpamja qëndruare për shoqërinë tonë, një shoqëri pa kulturë, edhe vetë trajtimi fenomeneve i dukurive sociale në shoqëri, të cilat e dëshmojnë një sistem vlerave kogja problematik, e mbështet këtë tezë timën. Pikrisht në këtë farë konteksti, du të avjoj bisedën. Raporti i qytetarit me institucionin, raporti i qytetarit me shtetin, duket sikur kemi ngecur në një periudhë të mëhershme, ende nuk e trajtojmë shtetin sikur një mekanizëm i cili është ndërtu për të na shërbyrë. Pse ndodhë kjo? Pse qytetari jonë ende nuk ka kriju raporte, relacionet shëndosha me shtetin? Po,
Mendoj që është krejt rezultat i mungesës e vetdijes institucionale. Pra, shoqëria jonë vuan nga mungesa e vetdijes institucionale. Dhe këto evrej, për shembull, dhe si ligjërues në shkollë publike, i edukimit qytetar që jam, në një prej pyetjeve kur ja kam parashtru disa prej nxënësve prej semimaturantëve, se çka është shteti, çka kuptoni me fjalën shtet? Edhe përgjigja dominuese e tyre ka qenë që kur është përmendur emri shtet, atyre ju ka asociuar kryeministri, kryekuvendari, ministri, pra gjithmonë e kanë lidh shtetin me liderin. Edhe me leadershipin. Edhe asnjëherë nuk e kanë lidh shtetin me institucionin. Edhe unë ju kam thonë që ky është koncepti i gabuar, për shkak se shteti nuk identifikohet me liderin. Shteti identifikohet me institucionin. Por shteti nuk është kryeministri e as kryetari i vendit, por shteti janë institucionet. Pse? Sepse në institucione merren vendimet. Aty ku merren vendimet, caktohet standardi i qytetarëve. Dhe prej standardit të qytetarëve varet mirëqenia e atyre. Pra, problemi fillon që prej edukimit publik në shkollë, ku na nuk arrim e kultivu një vedije institucionale, edhe kjo mandeja ta i bën pak ma papërgjeshëm, ma jo lojal, ma inferior në raport me shtetin, edhe kjo pastaj prodhon ato pasoja cilat na i shohim sot, një raport i brisht me qytetarët edhe shtetit, për shkak edhe të tendencave të ndryshme ku institucioni privatizohet, ose personalizohet, ose kur personi vete luan rolin e institucionit. Pra është një ndrymi vendeve, edhe prandaj institucionet publike të këne krizën më të madhe kanë për me promovu vetë vetën si një institucioni që ndrushëm edhe i besushëm të qytetartë. A ndihmon sistemi arsimor në edukimin e qytetarën, kuptimin e ndërtimit të në raporteve të shëndusha me shtetin? Ndihmon shumë pak, ose do duhem e ndihmu, për arsye se na kemi një sistem publik të edukimit shumë problematik, me shumë ngecje. Është një sistem publik edukimit kogja improvizus, i cili kove të fundit... Shiko, problemi kryesor fillon kur fillon nga koka, faktikisht. Që do të thotë se nëse na arsimin edhe kulturën i trajtojmë si dy komponentet më të rëndësishme të shtetit, edhe njëkohësisht Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Kulturës si dy ministrit institucionet më të rëndësishme të vendit, edhe këtë problemet kryesore fillojnë prej aty. Pra, problemi është e menaxhimi, sepse ne jo rol herë kemi pas edhe ministra klientelist, ministra po flasë në fushë në arsimit dhe kulturës, të cilë të kanë përduar për shumë forma nepotiste, të cilë të kanë funksionu me standartet e dyfishta, të cilë të kanë diktu komisionet të ndryshme, të cilë të kanë degradu sistemin e vlerësimit, edhe kur vjen puna tek rekrutimi i mësimdhënësve, edhe kur vjen puna tek butimi i librave, edhe kur vjen puna tek mbështetja e talentëve të ri, edhe po ashtu kanë arritur me kriju një sistem të ri, i cili është pak mekanik, është kogja improvizus, edhe natyrisht është munges po ashtu edhe teksteve shkullore, për shembull na e shohim një qasje të gabushme, në sistemin arsimit për shkak se librat që botohen nuk janë përputhje me planet që i caktojnë Ministria e Arsimit. Për shembull janë planet, planifikimi, plan programi mësimor që e krijon Ministria e Arsimit, nëpërmjet të cilët funksionojnë gjitha shkollat publike në Kosovë. Dhe tash mësimdhënësit në Kosovë detyrohen të punojnë sipas atij plan programi, që është krejt korrekt. Por fatkeqësisht ai plan program nuk përputhet me tekstet shkollore. Madje as me versionet të reja, as me literaturën dominuese. Edhe në momentin që ti krijon plan program të ri, duhesh me kriju edhe tekst të reja dhe mi harmonizu ato. Edhe mos mi kriju mësimdhënësve barriera, pengesa, boshllëqe që ata më mundu pastaj me improvizu edhe me gjitha alternativa tjera, kurse teksti mësimor, libri, është kushti kryesor. Prandaj edhe shtëpitë botuese, cilat nga një shëndrojnë në biznese,
të cilat me një lojalitet shumë tafërt me Ministrinë e Arsimit, e kanë shëndrua dhe këtë çështën e botimit librave, e sidomos tek pika e recenzimit të librave, kanë shfrytzu si një lloj biznesi, sepse ka shumë autor, ka shumë studime, ka shumë referenca, por problemi është që nuk po krijohet, domethënë, një qasje e duhur edhe një përputhje e re mes teksteve dhe plan programe. Domethënë, kjo është për shembull njëna prej pikave. Mandej është mungesa po ashtu e mbështetjes së talentëve. Shumica e buxhetit dedikohet për çështje administrative, për çështje të pagave, e sa përqind e buxhetit ndohet për hulumtime, sa përqind e buxhetit ndohet për botimin e librave. Për shembull 2%, 3% e gjithë buxhetit ndohet për kulturë. Një shtet i cili për kulturë ndon një përqindje kaq të vogël, tregon sa e trajton vetveten. Pra sa kemi na vetë respekt. Në vërtet. Më duket jemi larg këtyn e zgjidhjeve ideale në këtë far konteksti. Po më shiku prej një prizmi tjetër, zhvillimin e shoqërisë. Demokracia në Kosovë duket në gjendje pak më të mirë se sa shumë vende të rajonit. Fjala vjen në Serbi, ka kritikat ashpra kundrejt pushtetit, i cili e ka katapultuar jetën, opinionin publik e dirigjan e kështu me radhë. I ka për mediat, ose në Shqipëri krizat vazhdushme në skenën politike. Këtu në Kosovë të pak të njën zhvillu disa palë zgjedhje, kështu, cilat kanë marë kritika pozitive edhe në rrafshin ndërkombëtar. Si e sheh Kosovën në raport me vendet e tjera? A ke pas rastin ndoshta me hulumtu diçka në këtë farë drejtimi? Po. Kosova e vërtet që në raport me vendet tjera në disa pika të demokracisë është pak më e avansuar, por problemi është tek tranzicioni. Është një tranzicion kogja i thellë, i cili dhe më thonë po manifestuot një kësisht edhe me krizat ndryshme, edhe me reformat ndryshme, edhe me trashëgimit të ndryshme politike, ligjore, kulturore. Por kësaj mas shumë të kishme indimu nëse na rrim me kriju për shemë një identitet të konsolidum, të veçant, unik, duke respektu së pare kulturën nacionale, se s'ka shtetë në botë pa kulturë nacionale. Nështë ta na jemi prej pak vendeve, së shëshërive në botë që e njërojmë kulturën nacionale, e njërojmë shkencën nacionale. Po. Edhe vetë koncepti shkencë nacionale, nga njerë është i njërum, njërë tragikomike, kështu edhe prej vetë njerëzve që thirë në emër të arsimit. Kam përshtypin se, më falë që për të ndërprej. Po? To këtë fjallë që shkencë nacionale, nuk e kom hasë të përdorët prej dikuj tjetër. Kjo ndoshtë është një farë loj të regu, sepse... Nashta nuk e keni hasë në trajtimin ose artikulimin e njerëzve që shkruin Shqipë. Por, ju cituat më herët librin Kuvendime Sociologjike Bashkohore, ku kam përmbledhë 12 intervista me sociolog të më të njohur bashkohor, edhe ata në vetë leximin e tyre të librit, ata e shohin ndërlidhje me sociologjisë ndërkombëtare dhe sociologjisë nacionale, ose shkencës nacionale. Edhe, po, çdo vend e ka shkencën e vetë nacionale, në përmjet cilës, ata e ruin memorin kolektive, apo kujtesën historike, sistemin e vlerave, trashëgimin e vetë, vlerat e veta, edhe një kësish mundon ato me i integru në kontekst sistemeve të reja, problemeve të reja, sepse na kemi nevoj me i studiu problemet tona, tipike shqiptare, të cilat janë një farforme, kanë edhe efekte kështu jashtë nacionale, sepse jemi të jetu në kohën e globalizmit, mirë po, prapë mendoj që Kosova duhet me e konsolidu identitetin e vetë, edhe mas pari me e pranu faktin që Kosova si shtetë, për shemë në ishë Jugoslavi, ka qenë e pabarabartë, e diskriminue, edhe ka qenë në një farforme koloni e Jugoslavisë, e Serbisë. Dhe këtu fillon problemi, dhe më thonë edhe edukimi publik, edhe historia që është interpretuat, edhe tendencat disa burokratve përëndimor,
që me fshit kaluën, edhe me harrut kaluën, edhe me interpretuar ndryshe të kaluën, për me ndërtuar një histori të re, një faqe të re të historisë. Kjo është pak çështje e gabueshme, sepse nëse na e shohim që Jugosllavia ka qenë sistem totalisht i pabarabart, edhe diskriminues, edhe shqiptarët kanë qenë të diskriminuar, po jo një sistem që na kemi glorifikuar, që na kemi kriju iluzione për ta, sepse problemi i mendoj që ka filluar edhe me thyrën e iluzioneve për të kaluar. Sepse njerëzit që kanë vuajt në Jugosllavi e kanë kriju iluzionin që sa po të çlirohemi na, të dekolonializohemi, ta fitojmë pavarësinë, na tash kemi me u avansu, edhe kemi me fitu disa drejta, edhe kemi me u kthy në vendin tonë, por kjo faktikisht për shumë prej tyne mas luftës ka dalë të jetë një iluzion i thyer, sepse njerëzit janë zhgënjur për mes proceseve që ka ndodhë në Kosovë, por prapë se prapë nuk duhet me mohu që Kosova është avansu në disa drejtime, por prapë ka raste kur na kemi qalu, kur na kemi improvizu, kur na kemi imitu, nuk i kemi studiu problemet në thelbë, në origjinë, edhe jemi mundu me hup hapin në këtë proces. Por, për disa fusha jemi këgja mirë në rajon, por prapë se prapë është problem kështu këgja fështirë zgjidhur pa e kalu procesin e tranzicionit. Qartë, pas dalim të një qështje tjetër, dhe të mbetim për pak qaste dhe këtu të zhvillimi i demokracisë. Natyrisht, kështë zhvillimi i shfaqë anomalitë e veta. Njëre për tyre, për shambull, mund të identifikohet në raport me fenomenin e shqitjes ose blerjes të votës. Në qëkat asosën këlloj akti? Këlloj akti, ose procesi, mu më asosën tek ligji për zgjedhjet, i cili ligj fatkeqësisht duhet me u reformu, ose me ndryshu, sepse nga njëherë ka mundësu edhe kontramadimin e votave, ose shqitblerin e votave. Edhe na kemi pas rastë në zgjedhjet ndryshme, ku njerëzit janë zgjedhë deputet me votat të komisionerve dhe jo me votat të popullit. Edhe një sistem i tillë i cili e legjitimon këtë par procesi, kaq brutal të ndërhyrjes, mendoj që është një proces kogja kriminal, që i shdash vetë shteti me e kontrolu. Më thonë, mu më asocion tek ligji, tek defektet e ligjit për zgjedhje, edhe tek manipulimit që bëhen në procese të tila, ane pëse sot kontroli është pak maj madhë, përgjithsia dhe logarithonja është pak maj madhe në zgjedhjet e fundit, sidomos, por prapë se prapë, nëse flasim për trashëgimin që 20 vjetë, po, dhe më thonë, defekti kryesor ka qenë tek ligji, dhe kjo. Por, nëse vetë qytetari, një farë mënyre kultura tina, edukimi tina, nivelli ti i emancipimit. Është në atë nivel sa që a i me vedije e shetë votën? Po, pastaj problemin, po, du të me po adhe në rafshin shoqëror, jo veç atë ligjor institucional, sepse po është problemin dhe të këvedija qytetarit. Edhe një pytje, një nën pytje në këtë kontekst. A flet kjo për mungesën e vedijes qytetarit? Ndoshta rikthehemi te kjo çështje e raporteve jo të shëndosha të krijuara me shtetin. A janë dhe nuk e shesin një institucion, një mekanizëm që i shërben? Po, absolutisht, është problemi kryesor tek vetdia e qytetarit. Një qytetari pa përgjegjshëm, i cili shtetin nuk e shesin një lloj, nuk e shesin shtëpinë vet. Edhe shesin diçka e cila mund të trektohet, si diçka që mund të manipulohet, si diçka që mund të shfrytëzohet, dhe jo si një mekanizëm që i shërben interesit publik. Pra ka të bëjmë me vedijen qytetare, sepse qytetari nga njëherë nisë gjithmonë prej perspektives personale, familjare, edhe natyrisht mungesa vedijes ti është pike dopt të cilin e shfrytëzojnë disa prej politikanëve ose pretendente për të bërë politikanë edhe udhëheqës të vendit, të cilët shumë lehtë luajnë dhe manipulojnë me ndjenjat edhe me krizën,
edhe me mungesën e vetëdijes të njerëzve, edhe një farforme i shëndrojnë ata në mjete ose në malë që mundet me u tregtu edhe me u këmby në vlerë të votës. Pra vota nuk është diçka që ka çmim, vota ka vlerë, por shtetari pa përgjeshëm votës i jep çmim. Kur na japim çmim, na materializojmë atë, edhe e kthejmë gjithmonë rrafshin personal edhe ju atë publik. Kur na i dhajmë vlerë dhe kur na brenda votës e shohim ndryshimin, e shohim reformën, e shohim tranzicionin, edhe e shohim një buxhet të tonë, e një administratë të tonë, e një menaxhment, edhe një grumbull institucionesh të tëra, atë na këtu fillojmë me ndryshu. Po jo duke kriju iluzion, sepse shumë njerëz janë të zhgënyer edhe kanë iluzione të thyra edhe nuk besojnë që vota aty në ka fuqi. Kjo e bën atë të lehtë me vendosë që me i dhanë votës e ti qime me ju vlerë, si diçka që mundim me e ba një pazar, një përfitim, një interes personal, sepse ai nuk besojnë në fuqin e votës e ti. E qartë. Leta prekim edhe qështjen e rolit të sociologëve në shoqëri. Të gjeturat e sociologëve ku do në vendet e zhvillume, shfrytëzohen prej grupeve ose kompanive të ndryshme dhe njëherë involvohen edhe në vetë politikat e shtetit. Faktikisht nuk ka shtete të zhvillume që nuk ndërton politika mbi të gjeturat e sociologëve. Pse ky rol në një farë mënyre nuk ju njihet këtu në Kosovë? Po, sociologët në Kosovë janë një komunitet pak inferior, jo edhe aqë i faktorizum, jo edhe aqë i rëndësishëm, jo edhe aqë i konsoliduum. Nuk janë do një autoritet ose referencë kryesore në politikë, ose në vendimarrje, ose në procese shoqërore. Pak edhe për fajin e tyre, të vetë organizimit, pak edhe për fajin e vetë krizës, sepse shkencat shoqërore janë kogja në krizë, edhe fatkeqësisht nuk janë referencë për udhëhecit e vendit, por, si që përthoni dhe jo, ku do në botë, sociologu e ka rëndësinë e vetë, e ka rolin e vetë. Edhe me që përmendëm ma herët librin dhe intervistat, një prej të intervistuarve të parë, të mi ka qenë Anthony Giddens, një sociolog nga Britania Madhe, i cili ka qenë këshilltari Tony Blairit dhe ne e dim çfarë roli ka pasur Tony Blair si kryeministër britanez dhe roli i tij në shtetin e Kosovës, por një prej këshilltarëve kryesorë ka pasur Anthony Giddens, i cili është sociolog, edhe është një prej sociologëve më të njohur dhe më me ndikim në botë në fushën e sociologjisë, në drejtime të ndryshme. Dhe ku do në botë gjeturat e sociologëve janë referencë për politikanët, për vendimet e tyne, për vizionin e tyne, për jashtëmisht në Kosovë, sepse sociologu nuk është një autoritet i cili është oportun. Pra, sociologjia dhe oportunizmi nuk shkojnë bashkë. Dhe na e kemi një elitë politike i cila preferon me pasë afër vetës këshilltar të cilët e kultivojnë një farfor me oportunizmin e tyne, edhe servilitetin e tyne, edhe tendencat e tyne për përfitime personale që në fund fundit janë një lloj karrierizmi. Sociologu i cili mbështetet në gjetura, në fakte, në hulumtime, në analiza, në parashikime shkencore, ato kanë njerë binë ndesh me qëto matematikat edhe kalkulimet e politikanëve. Është që kjo problemi harmonizimit, sepse sociologu është me të vërtet një autoritet i cili trajton shoqërin kontekst kështu edhe kritik. Sociologu nuk është përshkrues i shoqërisë, nuk krijon narracione, nuk krijon iluzione, as nuk i glorifikon proceset, as liderat, as fenomenet, por e sheh shoqërinë me një këndvështrim kogja real, se sociologët janë realista, edhe kogja kritik. Kjo i bën ata ma pragmatik, edhe ata din me ofru zgjidhje edhe ide, ju veç me kritiku, por edhe me ofru ide, zgjidhje, rrugdalje, kështu në ratë. Ndoshta, pikërisht për faktin që nuk ju njihet ky rol, kemi mungesë të hulumtimeve, të kërkimeve, gjeturave. Sa në këtë raport kemi kry punën si sociolog, fjala vjen, në raport me shoqërinë, domethënë sa e njohim vetveten.
Ndoshta problemi fillon edhe prej qasjes së institucioneve, sepse në asnjë institucion Kosovë, për shembull shkollor po flas, nuk ekziston sociologu. Ligji e parashë angazhimin e pedagogëve në shkolla, angazhimin e psikologëve në shkolla, por prap ka shkolla pa psikolog, edhe në krye qytet, e për sociolog nuk po flasim. Dhe më thonë, sociologu nuk ka pozit, nuk ka rol në shkollë, nuk ka zyre, as nuk ka konkurs, as nuk ka kriter, as nuk ka standard për angazhimin e sociologëve. Edhe ne shpesh e rankohemi edhe merremi me pasojat e fenomeneve që ndodhin nëpër shkolla, cilat nuk trajtohen për shkak të mungesës së qasjes së sociologëve. Edhe do të thotë që kjo është njëna prej problemeve kyçe me të cilat fillon ky problem. Pra, mungesa e sociologëve në shkolla, mungesa e sociologëve në institucione, sepse sociologu nuk trajtohet si një autoritet kështu relevant, edhe as nuk merret si këshilltar adekuat, edhe hulumtimet e tij, referencat e tij, jo që nuk kuptohen, por nga njëherë duken të pa favorshme në raport me pretendimet ose interesat e tyre. Pra, sa e njohim na shoqërinë nuk mundna me njoft jashtë shkencave shoqërore. Jashtë sociologjisë edhe jashtë sociologët. Sociologu e ka rolin e vet, por gjithmonë në koordinim edhe bashkëpunim edhe me ekspert fushave të tjera. Sepse sociologjia trajton shumë probleme, trajton shumë dimensione. Edhe sociologjinë së drejtës, edhe sociologjinë e kulturës, edhe sociologjinë e religionit, edhe të arsimit, edhe të komunikimit publik. Dhe më thonë, çdo disciplinë, çdo sferë, sociologjia e trajton. Por, problemi është edhe tek prodhimi kuadrave të sociologjisë. Këtu është edhe një problem tjetër, sepse Universiteti i Prishtinës, në përgjithësi, jo vetëm me sociolog, por edhe me ekspert tjerë, nuk ka arritë ende me e bë një bashkëpunim mes kuadrave që i prodhon, edhe tregut e punës. Pra, nuk ekziston një farë harmonie, prodhimi i kuadrave është numër, është diplom, është kualifikim, është ceremoni, edhe është akreditim. Por shkenca është për te i kësaj. Kur ti e prodhon një kuadër, ti ati kuadri në vendin tënë duhesh me i kriju edhe treg. E qartë, jemi farën në fund bisedës. Qka mendon se do duhet ndërmarën këtë farë drejtimi? Në mënyrë që të rigenerohen këto probleme, të rigenerohen këto plagë, përshimisht, mërana sistemi të arsimor, ishe problemet, po mëndaj, zgjidhjet? Po, zgjidhja fillon prej sistemit arsimor publik. Fillimisht duke kriju një sistem publik të arsimit, i cili nuk improvizion, i cili e bën një farë harmonie mes, fillimisht i vendos standardet korrekte dhe profesionale të rekrutimit të mësimdhënësve, që është një pike dopt e shtetit, duke fillu prej ndarës të kompetencave. Pra, shikoni në për komuna, si ndodh rekrutimi mësimdhënësve, edhe si ndodh, si diktuan komisionet për vlerësimin e mësimdhënësve, si ndodh procesi i vlerësimit, edhe si deleguan kompetencat. Dhe më thonë, problemi fillon tash prej mësimdhënësve, fillon prej qasjes në shkolla, dhe më thonë, mungesa e teksteve shkollore, mos harmonizimi tyre me plan programin e ri, mungesa e teknologjisë digitale në për shkolla, e deri tek probleme tjera tash jashtë shkollore, ku mungon për shembull implementimi i shumë ligjeve që do të kishin e kontrolu shoqërinë. Sepse shoqëria varet prej dy segmenteve. Vetia qytetare edhe ligji. Vetia institucionale. Unë mendoj që vetia qytetare është ai ligji ose shteti ose policia më e mirë. Por vetia qytetare i kontribon shumë vetë sistemi. E na e kemi kriju një farë sistemi i cili po e dehumanizon vetdijen qytetare, edhe qytetarët e kanë një të ardhme jo dhe aqë cigurët, për shkak të mungesës e mështetjes, pas taj normal. Për te arsimit, problemi fillon edhe që nga edukimi i familjes,
Familia si institucion është kogja institucion në krizë, sepse sot familia ka funksion ma shumë riprodhus edhe konsumus se sa edukativ. Edhe problemet pastaj kalojnë në raportet tjera të krimi profesionit, të krimi karierës, të raportet në dërshëshrore, të vizioni tyre për të ardhmen, të iluzionet që i kryojnë për të ardhmen, sepse sistemi vlerave është në krizë dhe përshka këtë një hedonizmin që e ka shoqënia jonë, e cila po mundohet me e kalu këtë revolucionin kulturor, edhe po është një shoqëni e frustrume, e cila frustrimin e vetë nuk e menaxhon, edhe energjin që e ka, ose hiperaktivitetin që e ka, nuk e shëndrën në dobi të vetë shoqërisë edhe perspektives së tyre. Ju më ndoni që ne një farë mënyre kemi kalu një tranzicion dhe redikun politik, po tranzicionin kulturor, jo, kemi ngecë, një farë përpjekje për ndrëm të sistemit vlerave? Po, na jemi, kriza me a thellë është kriza kulturore, dhe më thonë, përpjekja për me ndryshu vlerat, integrimi kulturor është problemi kryesor, dhe më thonë, ligjet e në ato që ndrojnë, udhëzimet administrative e në ato që ndrojnë, sistemi politik, qeverisja, modelet, këto dhe më thonë ndrohen edhe implementohen shumë ma letë se sa tranzicioni kulturor. Sepse sistemi vlerave ka të bëj me vedijen qytetare. Edhe vedija qytetare nuk është diçka që ndrohen sot për nesër. Pra, në aspektin kulturor, neve na duhet kohë e gjatë, edhe mendoj që kohë a komi i thy shumë iluzione, edhe njerëzit në një të ardhme jo shumë të lartë, kanë me u konsolidu si kulturë, edhe si mentalitet, edhe si vizion, por ende jemi në atë utkryqen mes, dhe më të ka një valorizim mes vlerave. Kemi ekstremet dryshme të vlerave. Për shembull që nga vlerat tradicionale dhe tek vlerat moderne, e që na për shembull kemi problem e rujtë edhe një trashëgimi të kaluarës. Sepse si tradit, shqiptarët kanë një kulturë kogja humane në aspektin tradicional. Por na e kemi problem me pas një mendim kritik për të kaluarën, edhe me janë ashkalu disa prej vlerave që kanë qenë pak primitive, për shkak të sistemit, për shkak të patriarkalitetit, për shkak të dështa primitivizmit që ka qenë i kohës, por shumica e vlerave në raporte shoqërore kanë qenë vlera shumë humane. Edhe ato duhet me i trashëgu sot, por duhet me i kombinu edhe me i harmonizu me vlerat e reja moderne që i kryojnë sistemet e reja politike, që i kryojnë trendet moderne, globalizmi, e kështu me radhë. Por, më ndoje që kjo është problemi kryesor, por besoj që shoqëria jonë mundet me pas një përparim në rast se niset prej vetë vetës edhe niset prej kulturës, sepse njeriu në fund fundit është produkti kulturës edhe jo i racës. Sigurisht. Zoti, ku ka në shëfë si familjerit shumë që gjithë e ku për këtë intervistim, këtë bashkëbisedim, është besoj që në kanë betur shumë tema, por për hera dhe tjera du ta kishë derën hapur, dhe do t'jemi të ndërruam për çdo rast. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Faleminderit tani. Faleminderit.